Leo është një kamion që ne venam dimon. Makinat si ti ndërtojmë, a i na mëson. Ky kamion i vogël blu punon për çdo dit. Gjëra treja të mësojnë që të gjithë fëmit. Leo, Leo, ti jenë sjell të kju. O, shikoni, në sheshin e lojrave është ndërtuar diçka e re. Këto janë makina garash me jastek ajri. Robot, do t'i ngisni ato? Shumë mirë që zut vendet. Oh, po këtu ka vetëm dy makina. Dhe roboti i kuq ka mbetur pa makinë. Ai është shumë i mërzitur. Ha? Mos u mërzit, robot i kuq. Sepse Leo do të ndihmoj. Tani le të kuptojmë se çfarë makine do të ndërtojmë sot. Leo, shkarkoj pjesët. Kjo është një platformë me jastek të butë ajri. Montojmë tre rrota në të. Mbi bazën vendosim trupin e kuq. Tani ndënjësen ku ule drejtuesi. Ja dhe timoni. Robot, a të pëlqen makina? Tani vendosim dritat e përparme. Dhe dy drita në pjesën e pasme. Më në fund edhe roboti kuq është gati për garë. Oh, po çfarë po ndodh? Pse nuk po ecën makina e kuqe? Leo, vështro me kujdes diçka të lutem. Ne kemi nevojë për një shirit të verdh me një tel kontakti elektrik brënda. Teli e përçon energjinë elektrike në motorin e makinës. A mund ta gjejmë dot? Ajo që kërkojmë nuk është pranë rëshqitëses. Leo! Shiko pak, mos është këtu? Jo, nuk është. Robot! Shiko për para. Ja ku është. Më në fund e gjetëm. Tani duhet të bashkojmë shiritin e verdhë me makinën. U krye. Ne e lidhëm makinën me energjinë elektrike. Tani roboti mund të garojë bashkë me shokët. Robotët po argëtohen shumë. Të lumtë, Leo!